Se unë e kam parë më para se jush. Se e kam parë Ama, kur çfarë mendimi ke për zinxhirin? Që s'kishte Zinxhirin. asnjë lloj kontakti me një vend që është sa gjysma Jam shumë i zhgënjyer. Nga? Që do s'do e ke përballë, nuk të ikën dot. Është çështje që këta të tjerë. Do e fillon nga Brikena. Po? Këta po, këta Pastaj? tjerë Vërtet filluan ta. të aktrojnë Tjerë. mas një muaji. Këta të tjerë din ta aktrojnë. Pastaj? Ata Ka prisje e tjetër. Se kanë bërë jashtë. Kështu që këta janë në rregull. Pritur nga Luela. Vetëm ta shtyn që e doni këtë, po, atëherë më jep kohë. E di çka kanë bërë këto? Ta them. Në vije kështu. Këto kanë mendu Jep kohë. me kë rri unë. Jo. Prandaj them që më vjen shumë keq që jepet mundësia ca njerëzve që nuk janë lojtarë. Vetëm ai. Që të djeg vetëm ai. E doni historinë. Që do thotë, Po pra, Jep kohë. më jep kohë që Prej ti e këtu. Okej. Prej ti Këta e të tjerë, këtu. prandaj them nuk janë si këta. Ta mirë, mendova Ku do në çdo lloj situate. Jo, mor vlla, unë po them nuk janë si këta sepse kanë tjetër. ndoshta edhe më Këtë lep. po them. Mua më intereson për momentin. Bravo, ha pra se Jo në jo në kualitetin e tyre. Po në këtë pikë, se në këtë pikë në Mendova se më fole për vlerën. Jo, mor vlla. në krahasim, Këta unë jam okay. për mendimin tim po Në vetën shkojnë time. ose tenton, Çfarë do tentuan. luhet më pas? Dhe